Përshëndetje nxënës, jemi në orën e matematikës për vitin e 4-të drejtimi gjimnazi përgjithshëm. Sot në këtë orë të matematikës do të vazhdojmë disa ushtrime lidhje me limitin e vargut. Shembulli nr. 1. Njëso limitin, limit kur nyhi të në infinit, 1 plus 3 plus 5 plus e tjere tjere 2 n minus 1 thyja për n minus 2 n plus 1 thyja për 2. Pra zgjidhja. E përshkrujmë, pra limit kur nyhit e në tonë në infinit. 1 plus 3 plus 5 plus e tjera tjera plus 2 në minus 1 thyë për në minus 2 në plus 1 thyë për 2. Për të zgjidhur këtë limit, pra njëherë në fillim na duhet që të gjejmë këtë shumën pra. Faktikisht 1 plus 3 plus 5 plus 2 minus 1 paraqet pra shumën e në termave të parë të vargut aritmetik, pra ku termi i parë është 1, termi 2, 3, 5, etjerë, etjerë, pra 2n minus 1. Faktikisht pra kemi të baj me vargun e numrave tek, ku termi i parë pra a1-shi është i barabart me 1, diferenca pra është 2, 3 minus 1, 5 minus 3, pra diferenca është e barabart me 2, ndërsa a1-hi është i barabart me 2 në minus 1, pra termi i përgjithshëm është 2 në minus 1. Formula për logaritjen e në termave të parë të vargut aritmetik është së në e barabart me në thyë për 2 a 1 plus a në. Është e barabart me në thyë për 2 a 1 shën e kemi 1 plus a nëhin e kemi 2 në minus 1, nuk po e shënojmë në klapë me që kemi pra plus, atë e barabart me në thyja për 2, 1 minus 1 hekim, herë 2 në e barabart, pas të shtimit të dyshit me, dësh kemi në herë në e barabart me në në katëror. Pra në vend të shumës 1 plus 3 plus 5 plus e tjere plus 2 në minus 1, pra kjo shumë është e barabart me në në katëror. Pasi të do të avancojmë këtë në limitin ton, fitojmë pra, po e shënojmë të barabartë, po vazhdojmë pra ka në vazhdim, e barabartë me limit kur nyhi ten ton në infinit. Në mantë të shumës pra shënojmë nën katëror thyë për në, minus 2 në plus 1 thyë për 2. Kjo është e barabartë, pra thjeshtojmë pra katërorin me në, na metë pra limit kur nyhi të në tonë në infinit, në minus 2 në plus 1, thyje për 2. Kjo e barabart me limit kur nyhi të në tonë në infinit. Pra limiti i nyhit kur nyhi të në tonë në infinit është infinit, edhe i 2 në plus 1, thyje për 2, shqit është infinit, kemi formën e pacaktuar infinit minus infinit. Pra për këte vazhdojmë, pra e gjejmë shumë fishin, në paramendojmë që kemi 1-shin për 1 edhe për 2, pra shumë fishi është 2-shi, 1-shin 2 shkon 2 herë, 2 herë në është 2 në, minus 2-shin 2 shkon pra 1 herë, 1 herë 2 në plus 1 është 2 në plus 1. Kjo është e barabart me limit kur nyhi të në tonë në infinit, 2 në minus 2 në, minus herë plus, minus 1, thyë për 2. Kjo e barabart me 2 në minus 2 në hiqet, pra në metë pra limit kur nyhi të në tonë në infinit i minus 1 e 2-ta. Me që minus 1 e 2-ta pra nuk varet fare prej nyhit, kjo është e barabart me minus 1 e 2-ta. Pra rezultati i këti limiti është i barabart me minus 1 e 2-ta. Vazhdojmë me shembullin e dytë. Nëse vlera absolute e asë është më e vogël se 1-shi, vërtetoni barazimin. Limit kur nyhi të në tonë në infinit, 1 plus a plus a në 4 plus e tjere tjere a në në thyë për 1 plus 1 e 4 ta plus 1 e 16 ta plus e tjere tjere 1 thyë për 4 në në, është e barabart me 3 thyë për 4 që shumëzon 1 minus a. Zgjidhje. Vargu pranal që kemi në numrues 1 a a në 4 a në në, është varg geometrik, ku termi i parë është i barabart me 1, ndërsa
herësi pra është a, një herë a, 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 herë a, a, në katrore, kështë me reshtë, pra duhet të logarisim shumën e në plus një termave të parë të vargu geometrik, pra për të cilin përdojnë formulën. Pse në plus një terma, faktikisht me që kemi fillu prej njëshit këto, pra kemi, pra kjo ishte me qenë a-ja në 0, pra 0, 1, 2, drejtë në hi, pra janë komplet në plus një terma, se në terma janë prej as drejtë a në në plus termi i parë. Pra, së në plus 1 është e barabart me a 1 herë 1 minus që në në plus 1, thyje për 1 minus që, kjo e barabart me 1 a 1 shën, pra kemi 1 herë 1 minus në vend të herë si që, pra kemi faktikisht pra a në në plus 1, thyje për pra 1 minus a, kjo e barabart me 1 minus a në në plus 1, thyje për 1 minus a. Pra shruma 1 plus a plus a në 4 plus e tjere tjere a në në është e barabart me 1 minus a në në plus 1, thyje për 1 minus a. Po ashtu edhe vargu pra në emrues të 1, 1 e 4, 1 e 16, e tjerë, 1 thyje për 4 në në, është varg geometrik, ku termi i parë pra është 1, ndërsa herë si këtu është 1 e 4, 1 herë 1 e 4, 1 e 4, 1 e 4, 1 e 4, 1 e 16, e kështu me reshpa për sëritet, duhet të logaristim shumën e në plus 1 termave të parë të vargu geometrik, për të cilin pra përdorim formulën. Po ashtu edhe këtu kemi pra në plus një terma, me që pra prej njëshit, kërë 4 në një, dhe 4 në janë në terma, plus termi i parë, pra që kemi me të barabart me një, pra kemi komplet një plus një terma. Shënojmë formulën për shumën e në termave të parë, pra faktikisht në plus një termave të parë, dhe kemi së në plus një është e barabart me a një që shumë zonë një minus që në në plus një thyje për një minus që, pra, apo një minus ku, barabart me një herë një minus një thyje për 4 në në plus një, thyje për 1 minus 1 thyje për 4, kjo e barabart me 1 minus 1 thyje për 4, në plus 1, 1 minus 1 thyje për 4 është me 3 thyje për 4, pra pasi që këtë të arregullojmë, pra si thyje së dy fish, faktikisht 4 është i kalonel, dhe del 4 të tretat herë, pra shprejhja që kemi këtu në numërues është 1 minus 1 e 4 ta në, në plus 1. Pra, shuma 1 plus 1 e 4 ta plus 1 e 16 ta plus e tjere e tjere, 1 thyje për 4 në në, është e barabart me 4 të tretat që shumëzon 1 minus 1 e 4 ta në, në plus 1. Pra ndaj, përfundimisht kemi se limit kur në hiten tonë në infiniti 1 plus a plus a në 4 plus e tjere tjere a në në thyje për 1 plus 1 e 4 ta plus 1 e 16 plus e tjere tjere 1 thyje për 4 në është i barabart me limit kur në hiten tonë në infinit, pra zavendësojmë, pra 1 minus a në në plus 1 thyje për 1 minus a, thyje për në vend të kësaj, pra kemi 4 të tretat, që shumëzon 1 minus 1 e 4 të në në plus 1. Këtu pasi që të veprojmë me limit, pra me që a-ja me vlerë absolute, pra është ma e vogël se njëshi, pra kjo loj vargur, pra faktikisht, kur nëhi tenton në infinit, tenton në 0, edhe 1 thyje për 4 në në plus 1 tenton në 0, me që pra baza faktikisht është pra e fuqisë është ma e vogël se sa një shiten tonë në zemërë dhe na met rezultati, pra një thyje për një minus a, thyje për 4 të tretat, herë një është 4 të tretat. Pas regullimit të këthaj thyse të dy fish, fitojmë 3 thyje për 4, herë një minus a, pra gjë që u desh të vërtetohet në fillim, pra. Shti sakra pra vërtetimi. Vazhdoj me shembullin e tret, të logarisim limit kur në hiten tonë në infinit, 1 thyje për 1 herë 2, plus 1 thyje për 2 herë 3, plus 1 thyje për 3 herë 4, plus e tjerë, 1 thyje për në herë në plus 1. Përdori metodën e koeficientave të pacaktuar për të bërë zbërthimin e shprehjes, pra një kësaj, pra faktikisht këtë termi i përgjithshëm për këtë lloj shume, këtu pra për këtë apo për këtë lloj vargu veçeve nëse i shikojmë, pra është 1 thyje për në herë në plus 1. Pra 1 thyje për në herë në plus 1 e barabartë me pra në bazë të përdorimit të metodës së koeficientave të përcaktuar, e shënojmë si a thyje për n, pra minda veç e veç, plus b thyje për n plus 1. Qëllimi këto është që të gjejmë pra vlerën e numrave a dhe b. Shumëzojmë pra gjithë shprehjen, apo faktikisht pra emruesi i përbashkët, pra është n herë n plus 1, shumëzojmë n herë n plus 1, n herë n plus 1, n herë n plus 1 shkon 1, 1 herë 1, 1, e barabart me nyhi n, n herë n plus 1 shkon n plus 1, pra kemi a herë n plus 1, plus në plus 1 shën në plus 1 shkon në fra 1, të kesh 1 herë, 1 herë në në, b, herë në, plus b në, e, pra në kemi 1 e barabart me pasi që të lirohemi për klapëve, a herë në a në, plus a plus b në. Pra 1 plus 1 e barabart faktikisht me a në, ju kemi ndru vendet, plus b në plus a, 1 e barabart me a plus b herë në, pra kemi ndjerë një të përbashkët, plus
A. Pra pastaj i barazojmë të gjitha anë për anë, pra kur janë faktikisht pra këto si polinome të barabartë, të dyja anë, pra janë të barabartë, nëse koeficientat edhe pranë fuqive të njëjta, pra janë të barabarta. Këtu kemi pra, me që në këtë anën e majtë nuk e kemi në, mund të shënojmë si 0 herë në plus 1. Pra faktikisht a plus byhi është i barabart me 0, ndërsa në vend të as, pra kemi 1-shin plus 1, kur t'i krahasojmë pra anë për anë, a-ja e barabart me 1. Pra nga ekuacioni i parë, pra fitojmë që b e barabart me minus a, pra a-ja 1 byhi delçka minus 1. Zëvendësojmë pra vlerat e as dhe të bes në ydhi, dhe fitojmë pra 1 thyje për n herë n plus 1 e barabart 1 thyje për n minus 1 thyje për n plus 1. Pra, përdorim barazimin e fituar në detyrën e dhënë dhe kemi 1 thyje për 1 herë 2 plus 1 thyje për 2 herë 3 plus 1 thyje për 3 herë 4 plus etj. 1 thyje për n herë n plus 1. Pra pasi që të zaventsojmë nyhin, pra kemi 1 thyje për 1 minus 1 thyje për 2 për i termi të parë faktikisht plus 1 thyje për 2, me që këto të dyja janë 1, pra kemi 1 thyje për 2 minus 1 thyje për 3 plus 1 thyje për 3 minus 1 thyje për 4 etj. Pra deri në fund që kemi pra plus 1 thyje për n minus 1 thyje për n plus 1. Këtu pra faktikisht anulohet minus 1 e dyta me plus 1 e dyta, minus 1 e treta plus 1 e treta, minus 1 e katërta, ta kishim vazhdu këtë varë, pra kishim bazë diku këtë plus 1 e katërta dhe kjo plus 1 thyje për nyhi ishte anulu me termin që ka faktikisht pra për para dhe mbetet si rezultati pra. Termi i parë faktikisht 1 minus 1 thyje për 1 thyje për n plus 1. Përfundimisht pra kemi limit kur nyhi tenton në infinit 1 thyje për 1 herë 2 plus 1 thyje për 2 herë 3 plus 1 thyje për 3 herë 4 plus etj. 1 thyje për n herë n plus 1. Pra kjo është e barabart limit kur nyhi tenton në infinit komplet, pra në vend të kësaj klape kemi 1 minus 1 thyje për n plus 1, 1 thyje për n plus 1 kur nyhi tenton në infinit, pra kjo tenton në 0 dhe pra na mbetet limiti i 1 minus 0 që është i barabart me 1. Me këtë pra përfundojmë edhe këtë njësime si more, ju përshëndesë.